Mirëdita të nduar shikues, përshëndetje kudo që ndodhni. Është kënaqësi që po takohemi në emisionin Voyage, siç do të diel edhe sot në kuadrin e emisionit tonë kemi një temë shumë me interes për identitetin tonë të shqiptarëve, sidomos të shqiptarëve të Kosovës. Kush jemi ne? Çfarë thon gërmimet arkeologjike? Do të jetë tema të nduar shikues për të cilën do të diskutojmë sot në kuadrin e emisionit Voyage me tre mysafir të cilët vin nga fusha të ndryshme. Një arkeolog, zoti Kemaj Luci, pastaj do të vjen zoti Enver Exhaj, drejtori i Institutit Arkeologjik të Kosovës, dhe zoti Bedri Muhadri, historian. Do të ngrisim disa pyetje të ndruar shikues në kuadrin e emisionit tonë që lidhet me këtë temë, sigurisht, e ato pyetje kanë të bëjnë me identitetin tonë. Kush jemi ne? Kush ishin dardanët? Do të thotë çfarë fakte arkeologjike ka në territorin e Kosovës edhe më gjerë ku është shtrirë Dardania që dëshmojnë se dardanët kanë jetuar domethënë në këtë territor dhe cila është lidhja ndërmjet dardanëve, arbrit dhe shqiptarëve të sotëm. Çfarë thon gërmimet arkeologjike pikërisht për këtë çështje? Do të jetë një temë shumë interesante të nderuar shikues dhe shumë aktuale sepse ditëve të fundit ju e dini që ose vazhdimisht ka tendenca për ta ndryshuar, do thot, identitetin e Kosovës, sidomos nga shteti ynë fqinë verior, të cilët vazhdimisht thonë që Kosova është territor i tyre, historikisht ju përket atyre, e kështu me radhë, por ne sot në kuadrët e emisionit tonë do t'japim disa përgjigje me fakte, do thot, arkeologjike dhe historike, se Kosova është dardane dhe në këtë territor, do thot, ku sot ne jetëm Kosova, por edhe më gjërë, sa tri Kosova të tjera, ku shtrirë Dardania, do thot, kanë jetuar Dardanit para arsit tanë. Në fillimisht të ndruar shikosu një ftoj që ta ndiqni një pjesë të dokumentarit Ulpiana Antike, një prej lokaliteteve më të rëndësishme arkeologjike në Kosovë, qëfar përmban, do thot, për brenda në tokën e Ulpianës Antike, qëfar dëshmish ka aty, do thot, dhe me pas kthehemi në studio për të vazhduar diskutimin me tre mysafirë. Territori i sotëm i Kosovës paraqet vetëm nukleusin e arealit të gjerë të Dardanisë antike. Mbretëria Dardane me pas provinca Romake e Dardanisë shtrihej në një hapësirë të gjerë territoriale gjeografike, duke përfshirë arealet të tëra të Serbisë së sotme jugore, pothuajse tërë Sandžakun, si dhe një pjesë të madhe të Maqedonisë veri perëndimore. Në lidhje me këtë, gjurmët e reflektuara të lashtësisë dardane, më së miri paraqiten në qendrën antike të Ulpianës, lokalitet ky arkeologjik që dëshmon një histori të lashtë të qytetërimeve të kaluara të Kosovës. Ministri të lokalitetit arkeologjik të Ulpianës, njëra nga qendrat më të rëndësishme arkeologjike të Kosovës, e cila gjendet rreth 7 km në juglindje të Prishtinës. Ulpiana shtrihet në një rrafshin idilike, në një pozicion mjaft të rëndësishëm gjeostrategjik, gjendet në mes të tokave të Graçanicës, Hajvalisë dhe Llaplasevës. Ky areal kap një sipërfaqe mjaft të gjerë, në veri kufizohet nga lumi Graçanka, në jug nga kodrat e Drenocit, në perëndim shtrihen fushat e Kosovës dhe në lindje kemi pjesën kodrinore të minjerave të pasura me zeje të çmueshme. Jeta dhe gjurmët e para të civilizimit në Ulpian janë dëshmuar që nga periudhat e hershme para historike,
por duhet vënë theksin posaçërisht në periudhën e njohur në kronologjinë arkeologjike, si periudha e bronzit dhe ajo e hekurit, apo e njohur ndryshe si lashtosia dardane. Duke u mbështetur në rezultatet e mbledhura arkeologjike, të dhënat historike dhe nga dëshmitë e autorëve antik, kryesisht grek e romak, mendohet se formën e një qendre të urbanizuar, Ulpiana arrin disa dekada pas pushtimit romak. Dëshmitë e para të identifikimit këtij lokaliteti kemi vetëm në vitet e 50-ta, gjysmën e viteve 50-ta. Megjithatë, në dekadën e dytë të shekullit 19 janë bërë dhe janë identifikuar disa gjurm, disa ruina romake, të cilat më vonë kanë arritur të ubikohet, më vonë të lokalizohet që i përkasin qytetit antik të Ulpianës. Kjo duke u ballafaçuar edhe me burimet e shkruara të autorëve antik, por në anën tjetër edhe nga dëshmitë e materialit arkeologjik që ka dalë në pa duke filluar gjatë viteve 50, 60, pjesërisht 70 dhe aty nga vitet 80. Në fakt, gërmimet e para arkeologjike në Ulpian kanë filluar në vitin 1954. Pionieri i arkeologjisë kosovare, Dr. Emil Qeshkov, me një ekip të madh studiuesish, ka bërë hulumtime duke u përqendruar kryesisht në pjesën qendrore, Bazilikën e Ulpianës deri tek Porta Veriore. Gërmimet arkeologjike të ndërmarrën gjatë pjesës së dytë të shekullit kaluar kanë nxjerrë në pa pjesë të mureve rrethuese të qytetit, këto të fortifikuara me kulla mbrojtëse, rënojët e një bazilike, disa nekropole, terma apo banjo romake, dyshemete zbukuruara me mozaik dhe një sër materiali arkeologjik shumë relevant për të kaluarën e këtij qyteti. Në atë periudhë është punu memoria, janë zbulu disa varre, janë zbulu edhe stoli, po unë edhe përmenda, pak më parë fatkesish dokumentacioni ka humbur. Domethënë dokumentacioni i viteve të 50-ta, përkësisht i vitit 55 dhe vitin 57 ka humbur, dhe ne gati se jemi duke bërë gërmime prej fillimit. Domethënë kemi bërë një revizion të gërmimeve për të pa fazat që janë përfaqësu, për të pa objektet që janë përfaqësu, sengodre edhe për të qenë të gatshëm që këto objekte ma në fund të publikojmë dhe të prezentojmë opinion të gjërë. Ulumtimet e mirëfillta sistematike të zhvilluara gjatë viteve 50, 60, si synim kanë patur përcaktimin e stenografisë, kuptimin e fazave të ndërtimit, si dhe shtrirën e qytetit. Duke u nisur në këtë kontekst, mund thuhet se vetëm 1% ulpianë është zhvilluar deri më sot. Fal të ndërhyrjeve me metoda më të sofistikuara intradisciplinare, ne kemi arritur edhe të bëjmë identifikimin e shtrirës dhe natyrës dhe karakterit të saj. Gjatë viteve 50-ta, konkretisht 54 deri në vitin 59, për 6 vite në mënyrë sistematike është bërë hulumtimi nga Dr. Qeshkov. Më pas ka pas ndërprerje. Rastësisht, gjatë punimeve bujqësore, industriale për hapjen e një kanali usilësi në vitin 1966, është bërë një hendek pothuajse diagonal për te Ulpianës, dhe me rast në të cilit atëre arkeologët kanë arritur të zbulojnë edhe shumë gjurmë të ndryshme të trashëgimisë tonë të pasur arkeologjike. Ulumtimet e viteve të 50-ta kishin arritur të zbulojnë pjesë të rëndësishme të Ulpianës antike, por kjo nuk kishte mjaftuar, nga se Ulpiana ka një shtrije të gjerë. Pas kësaj periudhe, ulumtimet në Ulpianën antike kishin pushuar, për të vazhduar disa dekada më vonë.
pas përfundimit të luftës, me largimin e regjimit të Milosheviqit nga Kosova, Ulpiana Antike kishte një gjendje të rëndë, jo nga shkatrimi i luftës, por nga shkatrimi që kishte bërë koha. Prandaj, studiuzve kosovari ishte dashur të nisin gjithçka nga fillimi. It was a special opportunity for us to start in 2007 some surveys in this area. It was a first step to see what Kosovo, what possibilities we have to investigate here. And in 2008, which means only a few months after independence of Kosovo, we managed to start this cooperation project here in Ulpiana. From our point of view, the most important site of Kosovo for the Roman period. Përveç gërmimeve arkeologjike pas periudhës së luftës në Kosovë, Instituti Arkeologjik i Kosovës në bashkëpunim me Institutin Arkeologjik Gjerman kanë bërë edhe hulumtime jo ndërhyrëse fizike apo survej geofizik në Ulpianën Antike. Gjatë këtyre studimeve janë incizuar 50 hektar të këtij qyteti antik. Përveç hulumtimeve arkeologjike, gjithsesi gërmimeve arkeologjike, ne së bashku me kolegët nga Instituti Arkeologjik Gjerman, Frankfurt në Main, kemi bërë edhe hulumtime jo intruzive ose jo ndërhyrëse fizike, gjithsesi survej geofizik. Na kanë ndihmuar shumë, sidomos për ta kuptuar shtrirjen, natyrën, por edhe karakterin e përgjithshëm të prapatokës së këtij qyteti dhe për ta bënë një lidhje shumë të natyrshme se për çfarë kanë përzgjedhur këtë lokalitet dhe ka dhënë një kontribut shkencor të pafundit. Hartat të cilat i posedojnë arkeologët kosovar dhe kolegët e tyre gjerman u kanë hapur rrugë në gërmime të reja në këtë lokalitet arkeologjik. Në bazë të gjetjeve arkeologjike dhe gjurmëve të veprimtarisë së Zetarisë, në këtë hapësirë që i përkasin periudhës para ardhjes së romakëve, supozohet se ky qytet është ngritur mbi hapësirën e një vendbanimi të lashtë Dardan, ku përveç punimit të tokës shumë pjellore, banorët e saj janë marrë edhe me punë aktive në minjera. Pra, me nxjerrjen e xheheve dhe përpunimin e metaleve me ngjyrë. Me ardhjen e romakëve në shekullin e parë të erës tonë, me ato reformat që janë bërë në këtë hapësirë, fillimisht është quajtur provinca e Moezis. Më pas ajo ndahet gjatë periudhës së Domicianit në Moezin inferior, Moezin superior, dhe me reformat e Diokletianit në vitin 287 konstituohet provinca romake e Dardanisë. Dhe e tërë kjo, do të thonë, është edhe ka të bëjë edhe me ardhjen e romakëve për një faktor shumë të rëndësishëm, që ka ndikuar drejt për drejt në zhvillimin e perandorisë romake, dhe ajo ka qenë vend shumë i pasur me xehe. Fjalën e kemi për sidomos pjesën në juglindje që këtu në Shashkoc, në Veletin, në Kishnic dhe tutje deri në Novobërd, një masiv, një rrip, kushtimisht atë quaj rrip i lidhur i xeheve të pasura, të metaleve të çmuara, biles edhe të argjendit dhe një sasi më të vogël të arit. Tash do të shkojmë atje dhe do t'ju shpjegojmë më detajisht se si është shfrytzuar metali i çmuar dhe si është sjell përsëri këtu dhe është përpunuar për të vazhduar tutje drejt Romës po dhe vendeve të tjera të perandorisë romake. Prej Ulpianës jemi tu nisë në këtë pjesën kodrinore të përafër të Ulpianës, ku gjindën edhe minjerat antike. Edhe së bashku me profesor Tajkna dhe të tregojmë disa nga vëndgjetjet të thot të minjerave antike, por edhe të mbetjeve të shfrytëzimit të metalurgjisë. Gjendemi pra në fshatin Shashkoc, duke ju treguar edhe vendodhjen e këtyne gjurmëve të minjerave. Pikrisht nga kjo pozicion ne mund të shohim këtë pjesën e malit të mbret
me gjurmët e minjerave të cilat janë evidente duke filluar nga kjo kodra këtu, duke vazhduar me poshtë. Në pjesën e poshtme, shihet edhe qyteza ose fshati i Janjeves, lokalitet ky i cili zhvillu kryesisht në punimin e dhe shfrytëzimin e dzeve metalike. Deri para 20 viteve, këtu ka pasur edhe artizanale të ndryshme të metaleve. Është përzgjedhur me një qëllim shumë të caktuar, të marrë përpara se ka një vështrim të përgjithshëm të krejt kësaj fushë të Kosovës. Do thotë pararoje e qytetit antik të Ulpianës, e cila pozicionohet pikërisht në atrafshinën atje. Një afërsi e afërt, shumë mjaft e afërt, si dhe përveç se ka pasur këtë pozitë të tillë që strategjike dhe përveç se është bërë vrojtimi i përgjithshëm i këtij areali, kjo kala ka komuniku me kalon e Harilaçit. Në rast të rreziku, ka luajt rolin e mbrojtjes prej anës lindore, kurse në pjesën përëndimore, kala e Harilaçit e ka bërë atë obligim, detyrë. I lam pas kodrat e minjerave antike, zbritëm sërish poshtë në zemrën e qytetit antik të Ulpianës, themelimi i së cilës lidhet tërthorazi me perandorin Trajan, në kohën e të cilit u zbatua politika e urbanizimit intenziv, që përfshin edhe këtë pjesë të Dardanisë e që gjendej në kuadër të mezisë epërme. Perandori Trajan, emri i plotit i cilit ishte Marcus Ulpius Trajanus, sundoi në vitet 98-117 dhe mund të supozohet se ndoshta për nder të tij edhe u emërua qyteti i Ulpianës. Megjithatë, sipas disa të dhënave të shkruara, mendohet se në vitin 169 të erës sonë Ulpiana e fiton statusin e municipit apo municipium Ulpianum. Ne do të futemi sot në brendin e këtij qyteti për të parë gjurmët e një civilizimi të lashtë, për të prekur të kaluarën e largët dhe për të vërtetuar ekzistencën e një civilizimi mijëra vjet më parë. Ne gjendemi në brendi të qytetit, jemi pikërisht brenda mureve rrethuese të saj, duke përfshirë një sipërfaqe prej 35 hektarë gjysmë. Megjithatë, duhet thënë se edhe 100 metër në lindjet e murit të qytetit të fortifikuar gjendet edhe një kastrum, gjithsesi një kastrum ushtarak romak, një garnizon fushor, një sipërfaqe prej 16 hektarësh. Ka një simetri 400 metër me 400 metër dhe është rrethuar me kulla ku në këndet e kastrumit, të mureve fortifikuese të saj janë gjysmë rrethore, kurse në pjesët përgjatë linjave të murit janë katrore. Ku karakterizohi nga banjot termike, termale, romake, të cilat gjenden në lindjet tonë këtu. Pastaj karakterizohet me mure rrethuese të vendosura në pjesët këndore në formë të gjysmë rrethit dhe përgjatë gjithë këtyre mureve me bedene kemi një distancë prej 27 metër. Do thotë çdo 27 metër ekziston nga një kull. Por si ka ndalë në sipërfaqe këto mure mijëra vjeçare, ky civilizim i lashtë, ky qytetërim mijëra vjeçar? Arkeologët kosovar të ndihmuar nga arkeologët të huaj, prej vitesh kryen një mision të rëndësishëm në këtë lokalitet arkeologjik, ku shkruhet një pjesë e historisë së paraardhësve të shqiptarëve. Gërmimi arkeologjik ka një procedurë, sa interesante, aq edhe profesionale.
Kjo është historia Ulpianës Antike, lokalitetit më të rëndësishëm arkeologjik në Kosovë, e cila psoi një tërmet katastrofal në vitin 518, me qëratë kjo qytet kishtë psuar shkatrimet të mëdha. Perandori Justinian rindëtoi muret dhe objektet të rënuara, ndërsa në shenjë mirënjohje, Ulpiana u pagëzua me emër të ri, Justiniana Sekunda. Dhe gjithkush është interesuar të di këtë histori. Për shumë kë, ky qytet antik është një atraksion turistik. Atë që shohin sot vizitorët në Ulpianën Antike është vetëm 1% e mbetjeve të qytetit antik. Pjesa tjetër e historisë së këtij qyteti edhe më tej mbetet nën tokë dhe pret që një ditë të dalë mbi sipërfaqe. Por të gjithë ata që shpresojnë se së shpejti do të shohin komplet qytetin antik të Ulpianës, duhet të harrojnë ëndrrën e tyre. Nga se derisa ky qytet të dalë mbi dhe, duhen qindra vjet. Të paktën kështu thonë ekspertët e arkeologjisë. Duke u mbështet në atë se sa është të lumtuar në shekullin e kaluar, por edhe sa është të lumtuar dhe pas luftës, ne mund të konkludojmë se po të vazhdojmë me këtë ritëm, me këtë masë të punëtorve, neve realisht në vitin e 500 vjetë për ta u lumtuar tërësish këtë qytet antik. Dikush do të zhgënjehet kur të kuptoj se eksplorimi i Ulpianës Antike kërkon edhe 5 shekuj. Dikush tjetër do të lakmoj se gjeneratat pas nesh do të shohin në këmbë qytetin antik. E për dikë tjetër, ëndra për të parë Ulpianën do të mbetet e gjallë edhe për shumë vjet. Asgjë nuk është rëndësishme për momentin. Vetëm një gjë është e sigurt se në këtë hapësirë dikur është shtrirë një qytet antik që quhej Ulpiana dhe se populli që jetonte në të ishin dardanët. Dhe ky fakt dëshmon jetën, historinë dhe të kaluarën e popullit shqiptar. Ky është fakti më i rëndësishëm për këtë kohë. Të nderuar shikues, patëm mundësi të shikoni një pjesë të dokumentarit Ulpiana Antike, të cilin e kemi realizuar pranë në Ulpianën Antike, dhe e patë se çfarë konkretisht përmban ky lokalitet arkeologjik që sigurisht flet për artësit tanë. Për temën kush jemi ne, do thot shqiptarët, dhe çfarë thon gërmimet arkeologjike se kush jemi ne. Do të diskutojmë me tre mysafir. I pari që do të vjen pra për diskutuar për këtë temë është veterani i arkeologjisë, arkeologu i mirënjohur, do të kemaj Luci me sërë në studio. Knarësi, faleminderit që ke gjithë kohë me qenë në Voyage. Faleminderit dhe juve se a i dinisht e kur del njëri në pension shumica pi harojnë, por juve faleminderit se u kujtut. Ne nuk i harojmë emrat e mëdhej që kanë kontribu për këtë shoqëri, kështu që faleminderit ju që keni ardhur këtu, zoti Kemal. Me mua në studio është drejtori i Institutit Arkeologjik të Kosovës, zoti Enver Egja, mirëseve në studio, kënaqësi, zoti Enver. Faleminderit. Dhe me mua në studio është historiani nga i cili pra punon në Institutin e Historisë të Kosovës, zoti Bedri Muhadri. Mirëseve në studio, zoti Bedri, kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Zoti Kemal, po filloj me ju. Ne i pam një pjesë të dokumentarit që flet për Ulpianën Antike, po ne do të shkojmë pak më herët se në periudha e Ulpianës Antike, apo jo? Unë pyetjen po ja bëj si gazetar drejt për drejt, kush jemi ne? Atë që ju me vitet tëra keni punuar, keni gërmuar në për Kosovë, në për lokalitetet të ndryshme, qëfar keni gjetur aty dhe qëfar dëshmojnë ato në raport me identitetin tonë sot që jemi? Shumise që të këtë pytje, por unë e besoj se arkeologët e kanë përgjigjen. E kanë përgjigjen? Po. Unë e arkeolog vëshmina me parahistorinë. Po. Me periudhen parahistorike edhe ato për periudhen e metaleve, kur ja fillojnë metalet mu përdorë. Edhe mu i me lidh qatë periudh, edhe kom shkru për ato, se me fillimin e përpunimit metaleve, fillojnë edhe formimi i popojve në Balkan. Ajo është një dëshmi cilën të smudet me mëku. Për cilët vite, pra fërsisht, zote Kemal, që për të ndikon 1600 vite para Krishtit.
Do thot 1600 vjet ose 3600 vjet më sot. Po, po. Ato më së miri e dëshmon lokaliteti në Glaret të Klinës. Po. Ku janë gjetë objekte se shumica kanë mendu se janë gjetje të rastit. Se ty u ndërtu autostrada Prishtinë-Pej, 1973-ën. Rruga, ku është ndërtu? Rruga, po. O gjetë një shpat, që dhe është tipit Mikenase. Ju e dini Mikena, sot me dashtë, me kërme shku derin Miken, ju vynë 30. Unë desha dhe pytjen me ta, po, kur tha 3600 vjetë më heret, po, ashtë periudës Trojes? Pak para Trojes. Pak para Trojes, pak, një 400 vjetë. Po, par para Trojes. A i vjen ashtu diçka? Po, që ashtu i vjen. Po. Edhe, për fat të amin, mu mësu me hullum tu 86, 78, edhe u gjetë një vares me material cili dëshmon se në atë ko, populata cilja ka jetu në treven e Dardanisë, pra Dardanët kanë pasë mardhonje ekonomike me Trojen, si da ka shenë një shtetë. Civilizim. Civilizim. Ma, Troja mos shenë, ju me Trojen, me Mikenën. Me Mikenën, me Mikenën, për po, Greqinë e vjetë. Mikenën të në se ka sulmu Trojen. Po. Edhe jonë gjetë shpatat armët tipit Mikenase. Edhe ajo shkencërisht o pranu. Për këtë arsye, çfarë do të thotë kjo, zotë? Kjo do të thotë se e kena të formuar një shtet. Se edhe sot, me dash me ble ardh, ju vini me shku shtetet që dhe njënë matë forta. Pra, ti kishen shtet, ki pas mundësi ekonomike, mi marë ato armë edhe mi përdorë. Që shumë e logjikshme kjo, do më thonë. Logjika, vetëm logjiken. Edhe aty ja fillon se për mu, dikun 1800 vjetë, me dikun 2000 vjetë kërë ja fillojnë metalet, mu përpunu, përpunojnë edhe këtu, si e dini se dhe Kosova ka qenë me metale shumë e bagashme edhe sot, por tipi Mikenas shpatave... Ka qenë e veçantë, do më thënë, ajo? Tip i veçantë. Ku është e rujtën tash e shpatë? Ajo është në përfarë kështë është në Beograd. Do të thotë, kur 99, kur i kanë marrë me vete ata, po, i kanë plashkit me një farfor. Jo, mu plashkit më në ju lutem. Jo, se, a dini, shumisa... I kanë marrë. Shumisa nuk ndizhojnë dhe të rekonzon intervista. Beogradu mbajt një ekspozit arkeologike, të gjithë materiali cili ka shku atje, është me letra i të gjithë materiali, kretë reversat jonë nën shkru me dvullosme, me numra, me data e me kretë. Kjo është një temë tjetër. Kjo është temë tjetër. Temë tjetër është. Zotri, po, e përfunduat mendimin. Vesh ta lidhi me Ulpianin. Po, lidhe lirisht. Se kjo më po më intereson, se i kemi edhe pamjet që puna shkën. Po, Ulpiana nuk ekziston për shekullit 2 para Krishtit, shekullit 1, kur o formu. Ulpius Trajanus, kur e ka qytetit. Se vitin 1983, gjatë hullumtimeve, o gjetë një vores me 9 urna, cilat i datojnë shekullit 13 para Krishtit. Njëta, si kërësion në Bërnjësën e poshme, Kojlovic edhe në... Ju shati të shku për Kufi, për... Kufi këtu me... Azhia ku ka përru. Keçekoll. Keçekoll. Keçekoll, po. Kjo është një kulturë cila e koha vazhdimësin prej Glareves, se dhe në Glareve kena gjetë shajat kësaj kulture, cila bëhet e madhe në kohën e dyndjeve të mëdhaja në shekullin 13-12 para Krishtit, në Ulpian jonë gjetë shajat urnat, vores. Pra, Ulpiana nuk është për shekullit parë para Krishtit, Ulpiana është për shekullit 13-12 para Krishtit. Me sugri, mundem e gjetë, por nuk o hullumtu mjaftë, edhe shaja të neolitit, se tjertoria, për koha i të është edhe hujnesha në flonë, është shumë ofër Ulpianës, se ka logikë, se është për kohës gurit, për neolitit,
edhe në Ulpian. E çka do të thonë kjo pyetja juaj? Kush janë ana? Pra, është një vazhdimësi e kulturës, prej parahistorisë deri kohën antike deri në mesjet. Si një popullatë. Kjo e vërteton edhe një, edhe të në fërja për fjallin tjerë. Po, do t'ja japim fjallin për sektore, po. 1973, kur ju e keni njësë punës e arkeologa. Por, jo bashkë në Ulpian, afer Ulpianës, u hullumtu një tumë. Tumat e lini jonë, voresat i lire. O punu gati një mujdit, atëre kom qenë student, edhe o gjetë vetëm një varë. Vori i ndërtum tipik periudhës romake. Por vori ka qenë i një femre, me stullim rënda, ka pas me unos, me vos, me shafore. Dua dardane, do më thonë. Ta shu të regoj, ka dhe dhe. Me kutia për pomadë, për kreta. Me një amforë, ku e ka pas. Edhe erdhëm konkludim, se në periudhën romake, me pushtimin romak, ndalohet populatës autoktone mu varosë në mënyrën e vjetër, si kur para arsë të tjërme, si i ljetë. Ka ndryshu regullat, dhe më thëmë. Po, pse tash, si bas arkitekturës të vorit, është periudhës romake, materialit që është mënada periudhës romake. Qa po me ndonit, pse? Hajtë, ne. Do të thotë materialit është i periudhës romake? Po. Po gruja është dardane? E gruja është dardane. Po, ja ka imponu sistemi, do më thonë? Jo, me tjera fjallë, na ke nërën konkludim, se gruja është me prejare dhe dardane, si bas stolive, ka qenë në djegne, se jo në djegë atëherë. Ku format i kanë djegë? Po, kishim gjerë koska, të shkonë edhe ma mirë, ma letë, pra ka qenë me prejare dhe dardane. Me siguri ka vdek e re, o kone martume për administratorin romak, këto dhe shtadun të thëmë, administratorin romak, edhe pri tashnis, e ka varos në rritin e sërgjyshve të saj. E kjo të regon pra një vazhdimësi populatës. Romakt edhe nëse kanë ndërtu Ulpianen, ata s'kanë mujtë kretë romakt mi pru aty me jetu në Ulpian. Ata kanë pru vetëm ushtarë, por edhe ushtarë keni pas... Ata veç e kanë administru, dhe më thonë. Vetëm administru. Zotë i Regjaj. Sikur ju e një që ka administru Kosovën, që është një administru. Esakt. Zotë i Regjaj? Unë prapo e bëjë këtë pytje, do të mbesim të kjo pytje, të analizojmë, e bërë një lidhje shumë të mirë, zotri Kemail, do më thonë prej para historisë, tek antika, mesjeta pastaj. Ju personalisht që farë mendoni, në ato gërmimet, që ju e një kodë gjatë drejtori Institutë Arkeologjik, plus jeni historian, këto gërmimet që janë bërë në për Kosovë, po flasin për pas luftës, po dhe para luftës, që farë dëshmojnë? Do më thonë, a në japin atë përgjigjen, kush jemi ne, shqiptarë? Zotni Kemojli, me 48 vjetë për nonë arkeolog, e elaboroj shumë mirë për vojën. 49 vjetë? 49 vjetë. Edhe foli për shembujt konkret që e vërtetojnë, edhe ka qenë edhe pjesë marsë normal është e drejtë, edhe është knasi edhe me ndëzhu përve se i lezojmë ato rezultate ne, generatate me pasme. Unë do të foli në kuptimin e materialeve, apo raporteve, apo punimeve, studimeve shkencore që bëhen për këtë periudhë, sepse dashta s'dashta është dashtë më u balafaqu, me lezu raportin, me dhonë vlerësimin, me... Në më tonë, je... I detyruar t'i lezosh. T'i lezosh, edhe i detyruar t'i mësosh. Kjo pak humor, por gjitha rezultatet arkeologike, studimet që jenë bo, deri me tani e dëshmojnë pa asni hezitim që vendbanimi ju në Kosova asos, shme teritori sotëm i Kosovës, në dardarnin antike, apo edhe para antike, që foli arkeologi, para historis, me formimin e popojve jemi këtu, jemi një fis i cili ka pas identitet në atë kuptim edhe me fiset tira i lire, sepse identiteti është ajo në gjaj shmëria edhe afërsia, tradita, regullat. Cila këto, unë do dëshmi, dëshmi arkeologike, të gjitha këto që i po e thëni në regull dhe këtu jemi, cila gjitha këto e dëshmojnë, cila gjetje arkeologike, cili lokacion arkeologik,
Dhe më thonë, këtu është ideja. Dhe që është tema, kush jemi ne dhe qëfar thonë gërmimet arkeologike, si, këto, dhe më thonë, lokacionet arkeologike ku ju punoni. Po, po. Cilat këto e dëshmojnë? Po, thuj se lokalitetet përgjithsisht edhe të para historisë. Të gjitha kanë lidhje me njëra tjetër? Vazhdojnë, po, vazhdojnë në antikë, është kronologjia që e përmeni Zoti Kemal para historia antika me sjeta, po thuj se në gjitha vendbanimet prej para historisë vazhdojnë antika. Në mesjet kemi është antik, ndërprerje. Janë është antika. Po, mund më ndërhyp vetëm pak. Po lirisht. Patjetër na e plotson njëri tjetrin. Zoti Muhadi do ta kesh fjalën edhe ju, kështu që po lirisht. Këtu vërtetojnë edhe hulumtimet e varezave në fshatin Llashtis të Gjilanit. Po, çfarë ka aty? Aty janë tuma, deri tash janë hulumtu 7 tuma. I lirë domethënë janë. Daldani. Kur u hulumtu tuma e Romaes 1973-1974, ka pa ndalë me një teori nga Beogradi, ku edhe në atë kohë e kanë nda rashin e Kosovës prej Dugazhinit. Pra e kanë shujtë Kosovë i Metohija. Kanë ndash se edhe prej shekullit 7 para Krishtit, ka, jonë dy kultura, dy populata kretë ndryshme, se dulë se nuk është vërtetë, e vërtetë, me hulumtimet 80-ën, 81-ën, 82-ën në tumat e Llashtisës. Te Gjilani në altë. Na po flasim që mos të... Po, që po, mos ta... Kush jena na? Kush jemi ne? Tash po flasim për shqiptarët e Kosovës që kanë jetuar në Dardani. Në Dardani. Kesh kuptohemi për pjesën tjetër të shqiptarëve, po. Që kjo lidhet edhe me shqiptarët të tjerë, sigurisht. Por atëherë kanë provu, me thonë, varianta drillon e kulturës, pra, me ndoa rafshin e Kosovës për Dugazhinit. Po, por me hulumtimet, si i konvohu une, në Llashtis, ajo teori ka ra plësisht. Dhe, me qka keni se materiali është i ngjashëm rafshin e Kosovës me rafshin e Dugazhinit. Po, edhe, qka është ma interesante, në shtresat e para të Vorezave, kena material mesjetar shekulli 9-11. Qa do më thonë kjo? Vazhdimësia e popullit që ka jetu këtu. Po, po, po. Unë dole në demonstratat të të njitën, jo në akon, që është po, marrën ndo pytje e krejt, edhe po vjen një kolege ju i gazetar për Beogradit, edhe pëtot, që është ju, nëse në to i lire, se po ljup materiali bizantin me qenë këtu. Tha është trektia, tha është përkëshirë në unikon këpucat italiane, por nuk jam italian. Edhe thash me u pyt diçka. Thash nesër ju kur, thash tash jo, unë kurdes. Thash a shkoj unë më voros në vor stërgjyshit tan, an vor stërgjyshit juaj. Shumë i logjikshëm është. Logjik, jo është. Do të thonë vazhdimësia e popullit çka. Vazhdimësi e popullit. Sa. Deshta me lidh shumë shpesh. Vazhdoi pastaj me zotin Muhadi. Problemi është që ka qenë kontinuiteti prej vendbanimeve parahistorike edhe në antikë që në shumicën e rasteve edhe në mesjet vazhdohet ajo që të njeta urbanizmi... Ka vazhdu derin me sjetë dhe pastaj... Po, po, ka dhe periuda kohës të rejtë, disa dhe bjen, për shambull, qyteti i Novobërdës bjen në shekullin 17. Fundi 16-17. Qyteti maj vjetër në Kosovë. Qyteti ndër mat vjetër. Ndër mat vjetër, po, por, edhe tjera, por, sa i takon këtë që ta zotri Kemal, argumentet, gjitha raportet, sepse ne kemi dalim, arkeologia merët me raporte, ajo është burim, historik, këtë kuadrë, kësë kemi burim historik, e mbulon burimi material, edhe me ato e kryojmë bazën e qëndrimit që jemi, që ta që jemi shqiptar, pasar zdrejt për zdrejt të trungut i lirë të fisit Dardan. Dhe në këtë teritorin e ngushtë, gjitha lokalitetet, është edhe tumat e rrugovës, edhe të tjera, edhe kemi në regionin e Dugazhinit, po edhe në onën e Kneja Namoraves edhe të Tllapit, edhe hulumtime tjera të nekropoleve, varezave që janë ma pas, edhe gërmimeve arkeologike të vendbanimeve, e dëshmojnë që Dardanët janë një substrat që kanë jetu pa ndërprerë këtu, pa mvarsisht pushtimeve administratës dhe politikës dhe ushtrisë. Do të thonë, administrimi ka mund të ndryshoj për shkak të ndryshimeve të pushtuesve, por populli ka mbetur ai që ka qenë. Në aspektin e traditës, po, mënyrës
për shembull ceremoninë e varrimit, te varrezat, e kështu me radhë, po do të kaloj prapë aty. Do të modri, nga kënd vështimi historian, i historianit, më fal. Këto që tha zotri Kemal dhe zotri Enver kanë shumë rëndësi për kë përgjigjen për këtë pyetje që unë kam ngritur në emisionin tim. Në aspektin historik, vazhdimësia prej parahistorisë tek antika, tek mesjeta, pastaj tek modernizmi, tek jeta moderne. Çfarë thot historia? Kush jemi ne? Do të thonë, mbas ato që dëgjuam nga zotë Kemal, sepse është shumë e rëndësishme çfarë thot arkeologjia, ato që do të thonë gjejmë në tokë. Po ashtu është dhe gjeneza popullit shqiptar, e cila lidhet me parahistorik, me kontinuitetin e vet antik dhe parahistorik me Dardaninë e tutje, klasin edhe bërimit të shumëta historike të cilët dëshmojnë. Thjesht, ulëmtimet të shumëta që e nëbo në Dardani, kuptimin e me gjetjet arkeologjike dhe shënimet historike, vërtetohet që Dardania, si pjesë e konfederatës ilire të asaj kohë, është një popull autokton, i cili popull jeton edhe në periudhat e më vonshme. Rezultatet arkeologjike, të cilë do të pretendon nga kolegët tanë, nga profesorët tanë, e për cilën u pa qartë se kontinuiteti historik i Dardanisë është që nga prahistoria dhe ky kontinuitet historik është në antik dhe pastaj vazhdon edhe në mesjet. Kështu e thonë edhe studiuesit që janë marrë me studimet e mirëfillta të studimet e Dardanisë. Do thotë historia, më falë që për ndërpres, historia si burime merë dhe arkeologjinë, gërmimit arkeologjika e arkeologjike për të ardhur një përfundim, do të thonë që ky popull e ka këtë, do të thotë vazhdimsi prej Dardaneve tek shqiptarët apo jo? Patjetër. Ju si historisë, si historian ose si histori, si shkencë e historisë. Cilat janë faktet që ne kemi si që kemi, do të thonë vazhdimsi prej Dardaneve tek Arbrit pastaj tek shqiptarët. Ndër studiuesit e mëdhej, të cilët është marrë me studimet e Dardanisë dhe Ilirisë në tërësi, në vitet 1973, pas prasysh edhe studiusit tanë, ndërko që kanë qenë Zef Mirdita, profesoresha Edi Shukreu dhe arkeolog të njohur Kosovar, Milton Grashanini në vitet 1973 dëshmonë thot se të cila gjetjet të cilat rezultojnë rezultatit të historike në fushën e onomastikës, dëshmohet se Dardania i përket trungut Ilir. Dardania i përket trungut Ilir. Do thotë ka fakte arkeologjike. Arkeologjike, po edhe në kuptimin e toponomisë vendit. Toponomisë vendit. Po, është shumë e rëndësishme toponomia. Po, se Dardania është rrjedhë pra nga Nishi deri në territor të gjerë, nga Nishi deri edhe në Shkup. Dhe këtë kontinuitet historik, dihet që Dardania ra në pushtimin Ermak në vitin 44. Mirë po, me qenë se Dardania ishte pushtuar nga Romakët dhe kishte një kontinuitet të vetët si mbretri që ishte në kohën e Dhimitit dhe Përgonit, dhe me pushtimin Romak u kryu një njësi administrative cila u qëjtë Dardani në kontest të asaj që kishte një parahistori të vetët si rajon Dardania. Dhe në tani në konceptin e Dardanis dhe në konceptin e qytetit të rëndësishëm Dardan Ulpianës, në kone përëndorët Justiniani i parë, cilë është në tërëndorët me të famshëm i cilë ishte në vitin 1525-1567, në qytetin e, domanë, në Dardani, në qytetin Ulpianës, që është sot afër Prishtinës, rindërtoj dhe rëndërtoj qytetin që thirë Justiniana sekunda. Këto e thot historia, du më thonë. Po, këto e në faktet që flasin për Dardani. Cilat faktet? Fakti është se është qendrën e Ulpianën e ngriti në një pambarësi kishtare. Dere atjarë ishte në ndikimin e arqipeshvise Selanikut, kurse me në vitin 1535, me vendimin e vetë përëndurë i Justinian... 500, falë, jo 1000. 500, po 500. Se pedi që e din, por shqitin në një. 535, 535, dy në vile, në vitin 535 dhe 543, kur Justinianën e ngrit një arqipeshkvi, gjithësisht e bën teritor të pambarë në kuptimin administrativ, kishtarë dhe politikë. Tanë drejt për drejt, arqipeshkvi i Ulpianës ishte drejt për drejt, kishte kontakte me Selinë Shajtë. Pra, në kuptimin historik, Ulpiana në shekullin e 6 është një
themi administrativ politik në kuadër Perëndisë Bizantine, e cila dëshmohet për një po themi shtet, por një autonomi të veten e cila ka ekzistuar brenda Perëndisë. Okay. Por gëshëtime të tjera historike që reflektojnë mes antikës dhe mes jetës, edhe që flasin bindshëm për etnogjenezën tonë dardano ilirë shqiptare, është edhe kultura komune të cilët me siguri profesorët edhe mund të flasin edhe më tepër, e cila kulturë qendrën e vet e kanë në krujt të qytetit Zgërdheshit dhe reflektimi i saj i trashëgimisë arkeologjike është i njëjtë. Tiparët e gjetjeve arkeologjike janë të njëjtë, sikur në Shqipëri dhe në Kosovë dhe flasin për një kontinuitet tani ilirar bro. Zoti Kemal, tina me kulturën komani. Shkurt, se du me t'i bo një a dy pytje që në shumë rëndësi për emisionin. Deri ta më kena mendu se është kulturë e komanit e izolu me vetëm veri Shqipnis. Ka pa shumë teoria, a kanë qenë avarta, a kanë qenë slate, ato kanë ra krejt. Kujtimet që më bo në Malisheve, bajnë Malisheves, e kena vërtetu se kultura komanit nuk o konë vetëm atje edhe këtu. Por për fatë e kesh shumë pak është hullumë tu mes jetë, por shpresoj se këto gjeneratat e reja do t'japin ma të për kujdes mes jetës së hershme. Po. Tamon formimit, si kërës të tha kolego, po, hajtë. Pytja parë është në aspektin arkeologjik, gjetjeve, lokacioneve arkeologjike, ku janë kufit e Dardanis? Do më thonë, na shpjego me teritoret sot ku gjendën e për shtetët... Si mbas rezultateve arkeologike, edhe botume, ja fillojnë rasi është Novi Pazari, Jeni Pazar, që i thojnë. Do thotë, prej Pazari 3, që është në Serbinë e sotme. Sanxhaku, po. Sanxhaku, do më thonë. Sanxhaku, prej aty t'ja fillojnë. Dardania aty, kufit e Dardanis. Me konë është kufizua ndej? E ki autariat, autariat jonë. Ata në që jenë kolë matë fushishmit, matë fushishmë se. Se Dardanët se kretë. A përdo me shku, ka përëndimi e ka linja, doj ku finit. Do të thotë... Po shkoj, pre aty, shkon, ka vjesht të nemuna, e kapë pjesën e Kuksit, një pjesë Shkodrës, kemë Kosovë. Teritori Kosovës komplet Dardani ka qenë? Komplet, Dardani. Edhe Shkodra ka qenë Dardani? Në Kufit, ja. Kufit të Shkodrës. Kufit. Kuksi ka qenë Dardani? Kuksi puro Dardan. Puro Dardan kanë qenë. Puro Dardan. Do thonë Dardan, kokëna se unë jem kufi me Kuksin. Shohet deri në Polok. Polok të Tetova. Tetov, po. Hil në Shkup. E tash, si mbas do rezultatëve tjera, kishë vytë kufini mes Dardanis dhe Macedonis antike, me qenë në manastir. Do më thotë, te manastiri. Te manastiri. Manastiri ka qenë Dardani, do më thonë. Në kufini. Kufi. Ose stobi, se ofer janë ato vijet. Po, edhe stobi. Po, se... Do thotë, kjo është shtrirja e Dardanis. Ko gjatë teritori madha? Shkon deri te Piroti, së shëm... Kthehet ka Piroti... Kthehet ka Piroti... Nishin e për të kohë. Nish, kinë Prokupje, Leskovç, edhe lidhet me në ere këtori madhë. Do thotë, sa tri Kosovë, ose ma shumë, ha? Afërsisht mbi 42.000 dhe në 46.000 km katruar kështë lullë. Do më thonë sa 4 Kosova. Sa 4 teritoret Kosova dhe Dardania ka qenë. Po, burimet edhe në të tilë. Kosova, në që themi Dardani, Dardani është koncept më i madhë se sa Kosova. Edhe pse Justiniani ka investu? Po, pytja është, në këto teritoret jashtë Kosovës, a ka lokalitete arkeologike që dëshmojnë këto që ata e ndërdanë? Une, në basë dëshmive arkeologike jem t'i folë, se nuk jem t'i folë... E sakt. Po une përta bëjë pytjen, mi a shpjegu shikuzve cilët jenë ato. Që në Polog ofër të toves materiali arkeologik i njëshëm cilë është edhe në Kosovë, në Lashticë. Së përshkoj ma ljarë. Që kjo mu po më interesat. Ofër të toves kolege a jeme, që da ka punu edhe kom vizitu materiali Ljuljeta Abazi, arkeologi nga të tova, materiali i njëshëm me bërnicën. Që do më thonë... Me Bërnjësën, po, me Novi Pazarit. E njëjtë, edhe me Novi Pazarit. Po, i njëshën me materialin cili është në Pirot i gjetun. I njëshën me materialin... Ka pjesa nishit këtu? A ka në lokacion? Cile është pjesa? Ta këmi njëre me... Dhe me Macedonin. Macedonin veriore. Po, po. Shkup, Magjilka, Mazherite, të rova, Puro, Dardane. Ka nishi e ki Gornja Strazhava, Donja Strazhava.
e ki në Pirot vorezat tipike, së njajshme, me vorezat tona që i gjojmë në Kosove në sotshme. Ashtu, une po flasë vetëm bërës materialit arkeologik. Esakt, esakt, po. Na arkeologës, mu dhe me thonë e kom lexu... Me faktet që i prekni. Kolegu historian mos i dnohet pak, që e lezon një burim historik edhe vare qështë e ka shkru a i para 5-6 vjetëve. Esakt. Dheri sa, në arkeologi materiali... I prekshëm është. I prekshëm. I prekshëm. Kjo është shumë rëndësi që ne e përgjigje për pytjen që i ngritë. Se te historia është pak varet qështë e ka shkru a i pari. A u konë pro a anti. Se kur historian që shkujt. Më fa një kolegëve se... A i dinë, nëse je pro dikujna, ishë konkret të mirat. Nëse anti dikujna... Historien ishë kërë i forti. Ajo jetë një vjetë. Jo qëndronë dhe ka të drejtë se ne mundemi me dhonë vetës në kuptimin historiografik, kemi pak kritik historike. Dupja lidhi... Ishë mos tim anaj se... Po du me vetë në temë, në vetë lutëm. Këto që tha zotri Kemal, i japin një përgjigjës të fuqish me pytjes që unë e kam ngritur në emision. Du të vazhdojmë këtu, dhe më thënë. Shtrirja e Dardanis dhe faktet në për lokalitetet arkeologike që dëshmojnë që këtë teritor është i ka pasur këta kufi dhe aty kanë jetuar Dardanët dhe vazhdimësia jemi ne. Kjo është ajo që unë përkërkaj. E sakt, unë deshta me thonë për me lidhë pak ma këtë identitetin, ma si është qështja. Po, pa tjetër. Në jetën bashkohore. Ja, kjo është Dardania, teritori Dardanis. Po, pikrisht. Zoti Kemal, me të kuqe? Po, të të vleshë, po. Mesia nalë, po. Është një qështje. Këtu duhet për identitetin tonë, edhe pasardhës përveç kërmimeve arkeologike, apo shkencës arkeologjisë, që njerët si kriter modest botëror, ose modest. Më falë me shpak. Regjia, që se ka mundësi lurët lutëm, me mandal qatë fotografi njëherë me të kuqe, ku është sepse duhet t'i pyës pasaj diçka arkeologët. Më falë, Enver, lutëm. E jo, s'ka problem. Jënë faktet e arkeologjisë, do më dhënë dëshmit, lokalitetet. Jënë faktet historike apo dokumentet që kemi edhe prej periodës para Krishtit edhe pas Krishtit. Kemi autor edhe Helen, edhe Romak, edhe Bizantin që e dëshmojnë me shkrimet autentike këtë jetën e Dardanëve dhe hapsiren edhe zhvillimin. Zoti Regjaj. Edhe është gjuha. Po, vazhdoj e ti. Dhe më thonë. Dhe më të vikë tu. Po. Edhe në qo se une nuk kam dreqim këtu s'ka lidhe, vazhdoj me mësafirë të lura. Po. Kjo është shumë e rëndësi, dhe më thonë. 18 është shtrirja janë kufit e Dardanis. Të cilët ne faktikisht tash jetëm këtu një mes diku, Kosova është, sepse është ma e gjela. Apo jo, zoti Kemajnë? Po, po, edhe. 17 kush është këtu? Dhe 17? Prevalitona. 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 Moezia është këtu? Moezia. Gatësia. 20 dhe 19. 222 pak... Po, 22 është. Trakia. 22 është këtu. Trakia. Trakia. Por... Moezia, do më dhe Dardania është kufizu me Moezin, Dacia... Dacia, Rumunia e sotshme. Rumunia e sotshme, po, 20 që kush është këtu... Greqia e sotshme. Macedonia me... Në mreqë është Shqipëria e sotshme, këtë dhe tjerë. Këtu është Malizi, është të mreqë. Po, prevalitonë. Moezia është Serbia, faktikisht. Moezia është Serbia. Edhe Dalmacia, këtu Kroacia dhe një pjesë e Bosë që i bjena, po ja. Po, që ajo është. Do thot, me pas, unë me qëllim, po e thëmë që po të kalojnë drit, me pas një farë... Një pasqyre shikuesit se kush është shtrirë e Dardania. Po, zotë e gjithë, vazhdojtë. Dhe më tonë, janë tri kriterë sotë në historinë moderne. Po. Apo në studimet moderne që janë shtylla. Janë burimet arkeologike, lokalitetet, janë historike, burimet historike, edhe është studimet e gjuhës. Dhe më tonë, identitetin. Që është shumë rëndësishtë. E kryojnë këto tri shtylla. Të tri shtyllat, burimet arkeologike, zdo raport, zdo botim, zdo studim që ta dhe zotri Kemali këtë direkt praktik, po edhe studiusve jo vetëm shqiptar, studius edhe kroat, edhe sërb, edhe macedon, edhe të lindjes të përëndimit, japin ato vlerësime që Dardania ka qenë një administrat, një qëtojnë entitet në vete dhe kam bijetu në periudat që tam prej para antikës, në mesjetë e këtej,
Ma pas janë edhe studimet gjuhësore. Janë përplot me autor ndërkombëtar të nivelit botëror, po ashtu edhe historian të nivelit botëror që mbështesin tezën që ju pyetni identitetin, gjenezën. Në kontekstin gjuhësor. Edhe në kontekstin gjuhësor, edhe historik, edhe arkeologjik. Dhe këtu, që ta zotri Kemojli, ka pas probleme në interpretimin e historiografisë, sidomos prej anës të fëshinit ton verior, edhe kemi edhe sot në një lloj lufte në mediatike edhe identitetesh, edhe shkencore, sepse qefi edhe pretendimet për me mbajt territore nën pushtime gjithmonë duhet të arsyetuar. Po gjetur një pretekst. Edhe pa fakte. Kështu që ne tani kemi fatin që këto, sidomos 30 vitet e fundit, prej para 90, u mujmë me thonë edhe 40, 80, që me marë, edhe deri në luftë tek ne, kemi evolu. Kemi evolu, jashtë zakonisht shumë, historiografia ka dhonë jashtë rezultate, dhe një që është karakteristike, pak du me ju përzi Zotit Muhadrin histori, është një fakt, interesant që është burim, nuk ka tjetër, sa kumë hullum të unë, mund tjetë, por me krejt kapacitetet, është interesant faktit që i lirët përmendën në fund shekullit 6, si nocion, si term, dhe nuk përmendën më, kalon ajo... Jo, terës tonë. Në gjashin përfundojnë, kalon procesin në arbër në shekullin e 19, kur dalin. Tani vazhdo në mesjet. Por është interesant, po, mesjeta e hershme. Por është interesant, Dardan përmendën në fillim shekullit 7. Ma pas se Ilirët. Është dokumenti i fundit vitin. Përmendën? Ma pas Ilirëve. Si substrat, po. Ma vonë, më dhonë, kalon shekullin e 7. Po, dhe si është pikrish viti 618, që është dokumenti i fundit kujtohet, po. Që i përmend Dardanët edhe një luftrat avaroslave apo dyndjet barbare që shuhën, ikin në Selanik populata Dardane për shpëtim, që shikum 99 e u rikthyen prapë. Do thot, prej Dardan kalem në Arbër, në apo jo? Po, në Arbër. Ku është lidhja, zotë? Po, ja, si është lidhja. Arbër, Dardan Arbër. Po. Cilin vit dhe pse ndryshon ky Vesh kisha dosht me ja plëcu që kjo kultura akomanit që e folë më ushtura litëse dhe kalujem dokumente historikë në shekullin e 11. Po, ok. Tali, dhe gjeneza jonë, dhe manë ilire dhe arbrore, e cila mbështetet në faktet e veta historiografike dhe bërimive tjera, duhet thënë se në shekullit, si që ta dhe profesorën Veri, në manë shekullin, fillim në shekullit 7 dhe deri të shekullit i vetë, themi që ka livizjet të shumëta, livizjet në dyndive të popojve të shumëta, të cilët erdhen, s'pari ishin gotët, ishin në fisët gjermane, pas të erdhen në shekullin 8 dhe 9, erdhen avarët dhe honët, dhe kishte... Slavët kur kanë ardhur? Kush? Slavët. Dikur bashkëdite vonë. Do më thonë edhe më vonë ato. Shumë më vonë. Avarët edhe slavët merën si dyndje, por më vonë lidhe. Jo, slavët, jo slavët, avarët dhe hunët. Jo, jo slavët, po avarët dhe hunët. Po, pati, qëtash do të japim fjallë? Hunët dhe avarët i kemi si dyndje, të të cilët kemi rënime që themi... Për shikusit, avarët, cili popull janë sot? Po, avarët janë aromonët. Jo shkri. Jo shkri, nuk ekzistojnë. Ata nuk ekzistojnë se si popull. Por miren si popullate aziatike, e verë, do me thonë mongolë. E hunët? Ras mongolë. Hunët miren ka, se këta miren e sikur... Edhe hunët janë mongolë. Edhe hunët janë ras mongolë. Ras mongolë, edhe me ardhjën e... Më ras mongolë, mirë. Ungarve shkrien... Po, që dhe mendimi tani, zoti, Kemal Diapim juve. Dijet që... Tani, ne njëhem si etnitet shtetëror, ndërkëm të rështë, thirëm Albani. Albani. Në cilin vit? Sot njëhem si Albani. A, sot po, po. Kure kemë marem në Albani, sot pytja? Albani është vetë për vitit 1400. Dhe më thonë, 1400 shekullit... 11. Po mëndaj të erës tonë. Të mihal ata lati. Po. E përmend fisin, dhe më thonë... Ka e akejtë, të dhe një fisë Albania. Tolmej, përmend Fisi Albanej ka pas cendrën të Kruja, dhe sot ku është cendrë, ku është sot Kruja, ku po flasëm edhe për kulturën e komanit. Dhe përmendet Fisi Albanej, por në vitin 1014 përmendet Albanët si etnitet politik. Qka duhet të në tonë? Pse është i valshëm kjo shfaqe identitetit, po themi politik, kur themi politik edhe etnik.
sepse me ardhën e perëndrisë bizantine, në atë ku etnitetet jenë dalun kuptimin politik dhe fetar. Pa. Nëse ki qenë një principat, ishtë njoft në emrin e ati vendit, ose ati puptet, ose etnitet fetar, po identiteti fetar ka qenë ortodoks në tërsi, dhe kështu në mbrapa, këtyre, popullit shqiptar, dëmanë si përmendi historike, del në vitin 1014, në momentin kur populli arbër bëhet kundërshtar i forcave bizantine, që është luftat e normanëve, të cilët luftonin kundër në Durrës, kundër donin ta pushtonin Durrësin. Durrësi i cili administrohej ose pushtohej nga bizantët. Albanët u bën krah me normanët për ta pushtuar Bizantin, administratën bizantine në Durrës, dhe kësi saj Mihail Atalati thotë albanët të cilët ishin të njëjtë në komunitetin tonë politik, u bën kundërshtar. Okay. Pra bërimi historik fletë për vitin 1014, emri Albania. Albania. Dhe tani, themi kësisaj, pastaj, me qenë si ishte në kader për ndërisë Bizantini, ishin të pushtuar, në vitin 1119 edhe kemi principatën e parë shqiptarë në kader për ndërisë Bizantine, dhe po ashtu jenë quajtur princë arbëror. Dimitri dhe Progoni jenë quajtur princë arbëror. Vetëm e kanë vazhdimësia. Vazhdimësi. Kur themi princë arbëror, do thotë kur dalin arbëria, kudo që dalin princ apo në pjesën veriore, apo në pjesën jugore treva shqiptare, vetën e kanë quajtur sëndimtar ose princ. Po, historia. Po. Princë arbëror. Arkeologjia, faktet e prekura. Zoti Kemal, lidhjen e pak më herët e përmende tek Varrezët mos gabofsha, lidhjen prej antikës tek Mesjeta, apo jo mos gabofsha? Prej parahistorisë. I parahistorisë deri në Mesjetë. Ne tek Mesjeta. Tek Mesjeta. Po ndalim tek territori i Dardanisë për shembull. Në çfarë aspekti dëshmohet në kontekstin arkeologjik vazhdimësia prej Dardaneve te Arbrit? Çfarë tash pyet? Hajde, kjo është shumë e rëndësishme. Kolega tha shumë mirë. Gotët, shajart gotëve, kur e kanë pushtu, kur e kanë djegu Lipionan, i kena gjithë. Por, shajat, kulturës slave, nuk kena gjithë. Slavët kanë qenë kamësori të avartë. Avartë kanë qenë me kuaj, kaljorësi. Kur janë dynë të ata dëmë? Po, kur janë dynë. Ata i kanë, këta janë qenë, vetëm, në kohëm kanë hesë, ku zhjo. Kamësori. Kamësori kanë. Kamësori. I kanë shtyrë për para. Kanë shku deri në Selanik. Kanë shku deri në Konstantinopoj. Avartës kanë pas kohë, se nuk jo, u konë një fisë me slavtë. Nuk kanë pas kohë as interes për ta më mbajtë. I kanë lënë rrugës. Edhe që aty u kena pas shërin në avarve, ata kanë betë rrugës, toka e mirë, toka e tjelëshme. Klima e mirë. Klima e mirë, edhe kanë betë. Ulpion, për shembull. S'keni shaja, ata për me e kanë pushtu Ulpionin, por s'kena shaja kulturës slave. Që du më thonë kjo? Që du më thonë se... Ata janë të ardhurë dhe këta janë... Ata janë këtuit, edhe ata që thujnë... Bashkë me populatin autoktone, që tha edhe profesori, me ndikimin e kishës, ndikimin e Bizantit, bojnë krishter, se na e na krishter para tynëve, para slave. Por ata ma përpare përfasin, se na e na ma të për kryu fort, po ndoket. Oshtë ta kulturimi, oshtë pjesën një kulture, pranojnë kulturën e vendasit. Ata që kanë ardhur, që kanë pranu, do më thonë, këta vendasit e kanë pranu nga kulturë. Jo në shkri atë, jo në shkri. Se oshtë edhe bërnisa e për me kema, ka qenë pjesë që pikrisht e vërtetëm që është në kulturës të komonit i fundit, që si lokalitet këtu të fushë Kosova, kemi dëshmi të mjaftueshme dhe dëshmit historike jonë këto që i tha edhe profesori, por është me rëndësi se gjatë rrugës katër shekullore, ku burimet jonë të mangëta dhe kemi shkatrim, që ajo dyndja e popujve apo barbare, thuhet që kreti shkatron edhe qytetet, sidomos në Rrafsh. Kanë djegë, domethënë. Kanë djegë, në arkeologji. Është një shkëputje prej qytetërimit në Rrafsh, kalimi, edhim zoti Kemal mirë, në nalësi. Edhe ato krijimi i aty në substrateve fortifikat kështjel, që ma vonë, do më thonë, ikin prej luftrave
prej godve që janë popullat gjermane, se nështë ta dikur se din qytetarët, vinë avarët që janë shue, po janë ras mongole, vinë slavet në besin që është ta profesori rrugës edhe krijohen do sklavini, që quhen vendet vogla, oazat popullatave slave. Tute Moezia, ku ishte domethënë kush po, Serbia sot, po, po. Çfar populli ka pasur me kën kush me kën janë kufizuar domethënë këta ata janë kur substrat ilir. Ilir. Ilir janë kohë ilir. Mëzhdinë e për me Moezimin e poshtme. A ka dëshmi arkeologjike për këto atje në Serbi? Serbi, po. Çfarë thon ata shkencë? Po më intereson zoti Kemal, çfarë thot shkenca e tyre? Kolektën ime. Çuçi kamuflojnë ata këto? Jo, mi kamuflu se për shembull që te Uzhica, te Çashki, jon një grup voreshave, tumave, edhe ta nuk e mohojnë, thonë kulturi lire. Do më thonë, midi servis. Po, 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 po. Kulturi lire. Aty, nuk është, po, qyre, problemi... Materiali nuk rënë. Historiografia po, sërë nuk e ka probleme, pra nënë se është fakt botërore... Po, thot, ata thonë që edhe ne jemi ata, po. Ata këtojmi që edhe ne më thëmë të mund të kemë si trashkimi kulturore i lirë, pëse së sëtë jenë vende i lirë që jetur, po problemet të ta që ndronë që ata nuk e etnogenezin i lirë pranon, problemet që ndronë që të etnogeneza dardone, përshka këtë dyndjive të mëllavaja slave, ata thonë që ka pas një shkomtarizim të madhë, ashtë të përpiqen të pranur edhe me faktin që... Shkomtarizim të kujtë? Të popullatës autohtune, Dardane. Jo, Dardane. Edhe me qenë se është në kohën e Romani, në kohën përëndrysë Romange ka romanizim të madhë dhe në kohën e Slave, ata përpiqen që të mëvojnë kontinuitetin Dardane me Dardan me shqiptarët e sot. Me arbër dhe shqiptarë. Me arbër të sot që më dhe shqiptarë. Se që tu ata e humbin luftën e identitetit me ne. Po, është një problem që kemo e ledin edhe prova. I kemi keltët, një kulturë e veçantë që kemi qenë në kufi edhe me Dardanët, një kohët gjatë edhe ma pas, ata bartën kalojnë nësët në tokat e... Anglisat jenë. Po, për keltët s'kanlon shajat. Po, s'kanlon shajat ndaj. Mirë po. Dhe me thonë, ka fëqenë substrate i lirë, u përzije keltik, u përzije gotik, gjerman. Gotet, po. Ma pas u përzije dhe i hunve. Dhe me thonë, e ma pas mesin edhe sklavini. Po, lirësht. Një logike, pse ata kanë arë këtu të ne? A i kanë pas tokat e tyra atje lartë? A i kanë pas tokat, po ka qenë klima, ka qenë toka pjellore, uji, kushtet e klimatike. Edhe mos të harrojmë faktin që përmendëm më herët dikush pasuritë zehërore. Zoti Kemojli. Zehërorët janë prej para historisë. Atje në Shajkovt që janë, tu i pamë në dokumentarë. Ka edhe ato edhe në tjera pëthuj se janë dy bazene në Kosovën e sotshme. Është bazeni maleve të Albanikut që quen shekullin në 19, ma pas Kopaunik sot që i njohim. Është bazeni numër 1 i zehëroreve Dardane, ma pas që i kultivojnë edhe i shfryzojnë perandoria romake, edhe bazeni i malit madhë që kodra e malit madhë me e nalta është në vëbërda sotshme, që kemi dëshmi përnimeve në periud Dardane në antik edhe në periudën Bizantine ma vonë. Por përdu me lidhë konceptualisht, historiografia sërbe, që atë faktin që e përmende, pa. Nuk tëtë që ka slav këtu para shekullit 6-7. Nuk e thot? Nuk e thot. Që ato e pranojnë në histori zyrtare. Ma të shfar kërkojnë ata në Kosovë djepi Serbisë? Ato janë propaganda tjera. Këtu duhet me dalë. Te arkeologia, edin zoti Kemal mirë, jënë pak autor, po jënë ma real të historiografisë sërbë, apo sërbë, është edhe një histori zyrtare. Dhe më thonë, histori zyrtare është histori e institucioneve shtetit, e pranushme prej shtetit, që është e mahershme, jo dhe në vitet 50, se ndrojnë edhe histori zyrtare në basë të politikav, që thotë, që në teritorin e sotëm të Kosovës, pe citoj, kam edhe burimin e kam edhe të nxjerrt, dhe nuk dëshmohet kultur materiale arkeologike që slavët deri në shekullin e 19 jetojnë në Kosovë. Tjetri burim, arkeolog, me nam s'pja përmeni emnin, jënë burimet, e din zote Kemaj, është Jankovic, Gjorgje Jankovic, edhe pse, jo s'ka lidhje, onë përdu, jo përdu, Gjorgje Jankovic, edhe pse është shumë, sërb, do me thonë kjo, sërb, edhe pse është përjashtu prej Akademisë Shkencëve, prej Institutit Arkeologjik, është një studius që ka bo emën në Shkencën sërbë edhe ma jashtë. A e pranë në realitetin? A i thotë, deri në shekullin 10-11 nuk kemi kultur materiale slave në Kosovë. Një tjetër autor, mos të harrojmë, duket Jovanovic, është Jovanovic, thotë
deri 11-12 nuk kem kulturë materiale, po flasim për arkeologjin Kosovë dëshmume. Tjetër o propaganda. Qa thojnë burimet historike? Burimet historike, du pak me ju përzi profës, jemi kolegë edhe në mesjet, thojnë që deri në shekullin, fund shekullin e 12, mirët 1198, një Krisobule, Stefan Nemanjes, ose del 1203, historia e japë tjetër, nuk ka as një burim, asaj që dëshmën që ka pas slavë që jetojnë në teritorin e sotëm të Kosovës. Dhe më tonë, e shekulli 13, kemi tjetër korelacion, na pushtojnë, vjen administrata, vjen pushtusi me politikat, edhe vin ushtria. Normalisht, e ma pas vin, kemi burime në fund shekullit 13, si dhe mos 1270 dhe 1314, disa Krisobula, disa hagiografi, dokumente fetare, apo edhe kronika, që vjen edhe popullat slave, apo parasërbe rasiane, që quhet Erashkës, Kosovë, dhe ato fillon për herë të parë, burime historike të kemi popullat slave këtu. Okej. Okay. Dhe tash, në 5 minutat e fund, po duhet të më falë regjia që u qova, se e dita që u dhura për badrit, po ju kërkoj falje. Po duhet vite pamjet, se shumë rëndësi këto që po shikojmë këtu. Kjo vlenë për të tre pytja. Tash jemi në muajnë qërshorë, në 28 qërshore kanë Vidovdani. Ditën Vidovdani kanë sërbët. Beteja Kosovës. Po, beteja Kosovës. Miti i rejshëm i tyre për gjoja, do më thonë që Kosovë është teritori tyre, djepi tyre, e kështu me radhë. Por, zoti Kemal, njërë arkeologjin, pasaj historinë do të apysë. Po. Këto pamje që janë. Po. Do thotë, Ulpiana antike. Po. Ju po thonë që ka një tu Dardanët. Kretë kjo, do thotë, kjo shtrirje këtyre qyteteve, do thotë, vjetra, Dardane. Po. Romake në fakt kanë qenë, po ku ka një tur Dardane. Qëfar dëshmojnë këto në relacion me ato që thonë sërbët, do thotë, me Vidovdanin? A e hudhin poshtë komplet atë konceptin e tyre që Kosova është sërbët? Ma kërëri vete the se një mit. Po. Na arkeologët nuk kena fakte arkeologjike se ka poshtë betejë. Nëse ka pas... Beteja e Kosovës? Na nuk kena fakte. Ju s'keni fakte arkeologjike? Ja, s'ka fakte. Edhe e kena kontru kur o bo kanali Iber Ljepens, që kanë kalu kret aty me rrashëve. Ku gjo, se kena gjetë ashtë një potkoj një kualit. Ku thot që ka ndodhur Beteja e Kosovës? Kjo shumë rëndësi. Pa ta... Ku flitët historia, ku thot? Historive... Ku është aty... Gazimestani. Gazimestani? Që aty është... S'kena... S'ka ndo një gjetja arkeologjike. Tyrbja Sultan Murat. Edhe që është ku një periud ko gjavon, që se krasoj me Ulpianin. Ja. Na s'kena... Une... Mendoj, mendimi jem, se ka qenë një dy luftim. Ndërmjet? Personit... Turk... Me të Balkanit. Me këto të Balkanit. S'ka pas një luft si këta që shpjegon një historia. Ka dhe komplet, për do më thonë që ka një farloj komploti, që ka të rrë. S'kena shaja arkeologjike. Do thot, fakte arkeologjike nuk ka për betejën e Kosovës. Ja, qëfar thot historia? Është e vërtet që gjurmime arkeologjike për kunder faktit që flitet për një betejë të madhe, flitet edhe për betejë të madhe, por edhe flitet edhe në kontekste të tjera që mund të jetë, siç po thot profesori komplet, faktet arkeologjike nuk janë gjë. Por faktin që s'janë gjetë mund të shtohet pyetja se a është bë apo tërësisht holumtimi apo jo. Po burimet historike dihet që beteja Kosovës e ka një datë, do më anë 28 qëshorin, dhe gjitha bërimet prevalojnë në atë kontest që është bërë koalicioni balkanik dhe koalicioni ose përëndryjë Osmane, cila këte... Këto thot historia, në basë cileve dokumente, as dokumentet Osmane më doko duke thonjë këto që ka pas një... Ja, po. Jo, kronikat është. Kronikat, po, kronikat në falë. Se kronikat. Po, e di që kronikat, po, se e kam pas një emision e di që i thonë kronikat. Ko, Laramoni. Ata e përmendin, do më thonë. Kronikat e përmendin qëta kronikat Osmane, që ka ndodhë beteja dhe përshkru në atë formën e vetë, ka që kanë qenë në përëndërinë Osmane një shifër alarmante, edhe në këtë kompë për në Balkanik flitet edhe me shifër, flitet edhe për sërinë në gjarë si ka shku. Flitet edhe për kuptimin e kronikave të kohës. Edhe Osmane, edhe Latine, po kemi edhe kronika tjera, ne kemi edhe kronika që flasin, edhe kronika shqiptare që flasin.
kronika e Gjon Mozakos, për shembull, flet për betejën e Kosovës, e cila ka ndodhur në gjarë. Po thotë kanë ndodhur një gjarë e cila kanë marrë pjesë koalicionet të ndryshme ballkanike, megjithatë nuk flet në kuptimin etnik që kanë qenë serb ose shqiptar. Ata kanë përvetësuar tash po. Po çka është problemi? Dhe kronikat latine për shembull flasin që ka ekzistuar një betejë. Për shembull, është një letër këmbim i cili i dërgohet mbreti i Bosës, i dërgon atje që ka ndodhur një betejë, thotë edhe kemi fituar ne këni. Po burimet flasin që ka ndodhur një betejë, po desha dalë te profesori. Përkundër faktit që flitet që ka qenë një betejë e madhe mes koalicionit ballkanike dhe atij osman, flitet që aty ka mund të jetë edhe një komplot, të mos e zhvilluar betejën. Çfarë kuptimi komplot? Çfarë kuptimi? Kuptimi për të marrë pushtetin. Dihet që me vrasjen e Sultan Muratit është vrarë dhe djali tjetër, ka ardhur Pajaziti i cili për të marrë pushtetin. Mund flitet që edhe Vuk Brankovici ka dashur ta marrë pushtetin e Lazar Hebrelianovicit dhe ai flitet që është tërhek edhe nga forcat ushtarë nga fush betejë. Pra betejë Kosovës, mitizimi i saj, mitizimi i betejës së Kosovës është i pavend. Në kuptim të asaj sepse betejë Kosovës nuk ka një impakt real historik. Okay. Nuk ka një impakt real historik, sepse impaktet reale historike përfundojnë të tilla kur ose çlirohesh ose avancohesh. Okay. Perëndria Osmane e fiton betejën në të gjitha kontestet, sepse bëhet marrveshja, Lazari pranon vazalitetin e Perëndrisë Osmane. Edhe impakti tjetër që Perëndria Osmane fiton betejën dhe kthehet në pozicionet e veta. Kjo thot historia, domethënë, por arkeologjia nuk po e thot. Arkeologjia. Dgjoj, unë po e bëj një pyetje logjike. Jo, çito duhet ta dhon një përgjigje shumë shkurt. Hajde shkurt. Unë duhet ta dhon për arbrit. Pjesmarja. Kemi dokument një kronisti, Bizantin, Hierakos, që thot, në betej, morën pjesë populata vendore, Dardane, trima që kush ja u ka një zonën një ndridhë. Kemi burimin tjetër një kronist frances, Mezier, që kalon 1443, mund të atë qullë pashkohë, kohanik, dhe beteja u majtë në Albani. Kemi burime të ashtreja hungareze, po, beteja nuk më hohet pakti pjesmarjes të arbrorve, Teodori II Muzaka, Shqipnin e mesme vdes në betej, nëzinen rob disa lëshohen ma pas për i perandorisë osmane arbror tjerë princa, edhe Gjergj Balsha, edhe në burimet sërbe, edhe pse kontestojnë shumisa morën që ka qenë pjesmarës, që ka qenë një principat e fort e teritorit, edhe ka qenë luft e krishter me luft muslimane. Islam. Do me islam, islam me krishter. Po, unë me qëllim e ngrita këtë çështje, sepse ka të bëjë me identitetin tonë dhe identitetin cilën e pretendojnë serbët përmi, do thotë, në teritorin e Kosovës, në aspektin e historisë që ata thirrën dhe atë mitin që kanë njërë. Mbrojtjen e Evropës, civilizimit evropian ata thirrën. Absolutisht, po ato e ka bërë pastaj Skënderbeu, ma shumë se sa... ma shumë e ka bërë, por edhe për faktin është se beteja dytë e Kosovës për karencia, për ka qëndrejtë. Dhe shumë dalim për temës, se e di që këto e në tema që mund diskutem, po këto mund të bëjmë një emision enkas, unë vetë kalim të kalova të beteja Kosovës, mu lidh me aspektin arkeologjik, do më dhe kjo po më interesën, se e di që mund të flasim për këtë një periud dhe ma të gjatë. Do të kemaj, gjitha jo betejë që se ka egzistuar, kronikat për thënë që ka egzistuar, tash na nuk kemi për të thënë këto ka egzistuar, as ka egzistuar, por kronikat për thënë të kohës. Dy ushtrit mëdha, balë për balë, me mira ushtarë, gjitha to shpata, heshta, nuk ka aty, brenda në tokë një shpat nuk është gjendur? Ja, nuk ka, deri me tani jo. Teritori ku është mbajt beteja, pak ma se kumë punu, kumë pas 20 vite afërsisht edhe ka punu edhe Zoti Muhadri Edhim, shtrihet pej Prishtinës sotshme, shtrihet në kufinin e forsat prej deri te Lebana, dikun Lumi Lap ku është. Po? Shkon deri te takimi Sitnicës me Lumi Lap, kanë qenë forsat osmane të qëndrume, forsat e krishtera kanë qenë naton Lumi Lap, apo pjesën e Lapit. Kupi bjen këtë, këtu Besi, kush... Leban Besi, rruga për Podiev. Po. Okay. Që ato edhe Lumi Lap dëgëzohet në Sitnicën. E kjo ku është kjo, me, kjo përmendorja? Përmendorja këtu... është pikrisht se e kanë qitë ku ju ka hek koka Lazarit, ashtu legenda e janë. Se ata thojnë e kanë zonë të vështreja Samadrexhe, bjen këtu ja hekin kokën. Jon legenda.
Ka studime... Tash pëndajmë legendat për fakteve historike. Po, e tash, shumë jo në legenda, për ata për të... Legenda për të menda, nuk për të flasë për legenda. Populata Dardane ka qenë pjesmarse në luft, kanë qenë princër të tjerë, të arbror, po. Në luft dhe ka qenë kaolisioni krishterë. Në qovë se eksiston, ai memoriali aty këtu në... Si ka e më këtë? Në Gazi Mestan. Në Gazi Mestan. Po. Indërtu, ka pasur luft, edhe jo, këta kanë fitur. Ajo nuk ka pasur luft. Ajo mirët si vendi ku është ekzekutu Lazari, po? Dhe është ndërtu 1953 vit nga një arkitekt Aleksander De Rocco, dhe është ka qenë aty një propagandim, barake, po barake, propagandim i qështje, si kurse edhe Tyrdja Sultan Muratit që pak ma poshtë. Periudhën para 1912-ës diçka aty? Jo, ato ja. Nuk ka pas, Kosova, a Tyrbja Sultan Muratit ka pas shaja. Tyrbja Sultan Muratit që nuk është një kilometër e zgjus bi, ka pas, por kjo jo. Vetëm që shaja ka pas aty? Ato ka pas murim, apo ajo vendi i shajt që e marim... Që kanë bërë periudhën e Osmane. Po, bile tuhet që... Kjo e Haji Kalfa, përmendet që ato kanë me disa prej gjymtyrve, sepse Kufoma është bartë e Muratit, është bartë në Brusa. Po, që mi po e lejoj këtë debat se është më rëndësi për identitetin. Po, thuhet që kanë me disa prej organeve kërë është bra ato të mërënshme, edhe për ata ka me dani shajtë. Po, dhe tash... Po, regenerimi i trupit i nekëvisht 5 pjesë të mërënshme, edhe pasi kanë pushtu Kosovën 1912-ën, 53-ën e kanë ndërtu, do më thonë, këtë memorialin. Apo ja? Edhe ja kanë përshtat botës arkitekturës shekullit 14-15, po. Edhe me të vërtetë sot me shku me këshyrë duket po. Që është, por nuk është, nuk është. Imitim, do më thonë, është apo para, konstruksion, para 70 vite, po, konstruksion politik. Po, zotë i Kemajzo, në aspektin nga, nga këmbështimi arkeologu, do më thonë, tash, identiteti shqiptarve në e diskutuam, lidhjen arbërore me Dardanët. Por këto që po na mohojnë, do më thonë, në thonjë za komshinjet, për identitetin që ata pretendojnë se Kosova është e tyre. Do thotë, në aspektin arkeologjik, në aspekt në këndvështrimin tuaj si arkeolog, si ju e demantoni që ai objekt aty është i rrejshëm, nuk ka fakte që ata fakte arkeologjike që ata janë pjesë e Kosovës me trashëgimi e kështu me radhë? Mos përsëritna, nuk kena fakte arkeologjike. Ato që tha më herët. Skena. Po, tani arkeologjia, tash thosh, është historia. Po, tash këtë ko fletë historia. Tash historia fletë që identitet i Kosova nuk e ka identitetin mesjetar slav, së është me identitet arbror. Pse është arbror? Dhe dokumente slave e thunë, se kur përsh... Së kërë tha profesori Enver, vitin 1189, kërë vjen Stefani Monja që e pushtën një pjesë, të dëmanë i përmen Leskovë, Ndrashkovinën, a i thot, i pushtovë ato këtë greke. Dëmanë, kërë themi ato këtë greke, ato ka qenë pjesë e përëndrysh Bizantine, një kënë toka slave. Kuptimin Bizantine. Po, po, Bizantine. Edhe një shtesë, po do me plëcu muhodrën se ka plëcir drejtë, edhe kemen. Derin shekullin 14. Nuk kemi burime arkeologjike slave në Kosovë. Kjo është përgjigja përfundimtare. Që kjo e din zoti Kemal shumë mirë, e din edhe kolegu profesori po. Ato që Kosova s'ka identitet slav. Elementet e para, burimet e para, materiale, edhe ato ka pretendime, sidomos të gjetjet në Matiçan, që ka qenë zoti Kemal, pjesën Novobërde, ka edhe Dllareve, se do pretendohet, e ka edhe të regionit juj ku a liqenin mes kufinit e Shqipnis, kjo kufini aktual të ashtë liqenit. Te Vërmica. Te Vërmica, edhe Vërmica, i thoi, në Vërmica. Ajo kultur, ato stoli, jënë kultur që edhe shumë autorë sërbë thoi në është një kultur e veçant autoktone me një teritor. E këta pretendojnë me i bot vetat, për nuk qëndronë. Në më dhënë, shekulli 14, këta i kanë elementet e para, mund të themi gjurmë. Slave edhe burimet historike tregojnë kishat që i ndërton Milotini 2-3 ndërjurje. Kam ja bërë pyetje që ju keni me lyp nga 10 minuta me folë, po i keni vetëm nga 30 sekonda, se s'kemi kohë. Kurdo. Zotri Kemal, pse sot nuk e kemi emrin Dardani, po Kosovë? Problem. Ha, hajt pak një pyetje shumë vështirë. Detën thonë, se me Orbrit, me Albanoje, me ato, po formohet një kulturë krejt tjetër, po formohet një shtetë, një shtetë tjetër, e kisha po dominon. Po në shumë do më thonë... Po in kisha, po in kisha e lingjës, kisha e perëndimit, po hinë islamizmi, edhe
përzien aty punë. Se se trashëguam emrin. Pse se trashëguam emrin Dardani po Kosovë? Emri Kosovë lidhet me një emrin që thuhet Zog i Zin në gjuhën shqipe, që bërimet historike dhe thonë latinisht Kompos Merula. Nuk është emër slav? Jo. Latinisht që ati Zog i Zin thonë Kompos Merula. Unë e kom punu, po nëmë për këtë specifik. Ose mund të dërnë dhe po. E tani, pastaj. Edhe Gjermanët i thonë një partirëmi, ta shtë më kujtuat për kuptimin që është Zog i Zin. Po dhe në gjuhën greke, Zog i Zin, në gjuhën greke i thonë Kytos. Kytos. Tani në Serbët i thonë Kosovo, me fjallë që është e mërtun që të Zogin i Zin, me terrenin e fjallës Kos, që e kanë në gjuhën Serbe, mirë po kjo po delë si një metatazë gjuhës, ose me po, e po duke gjuhës greke, se sa që duhet tjetë një rojë e partijë, pas parasysh se dhe ovë është edhe prapashtes tua, Osmane, që ta të fushë. Pra, nuk duhet të që edhe fjalla Kosovë është në kuptim etimologjik o slave, por do tjetë si metatazë gjuhës greke. Shumë shkurt nësë në ta, unë kom përnu studim, ka përnu Indjeri Skëndërgashi, etimologi njoftën në Vjen ka përnu profesor, unë e kom përnu mas fin në njërë ma të zhonë, kom argumente për plotë. Këto që ta profesori janë burimet shekullit 18-19 që dalin. 18-19 pëllën më ushuhe me shumë emna. Kosova, por problemi që ndronë egzakt. Ka egzistu qyteti Kosovë, në bazë burimeve, edhe Osmanë, dejte Haji Kalfa. Egziston qyteti Kadiloku i Kosovës, apo Nahia, dhe qytet minerar zëhtar. Ku? Në verit të Prishtinës. Ka vëqetene? Ka Prishtina. E japë një Richard Knoz, 1601, kronisti anglis, mbretërisë atëherë. Që qyteti Kosova gjindët 8000 latine në verit Prishtinës. Dhe jënë malet e Kosovës, Kosovisës, malet e Lapit edhe Lugina e Kosovës. Nuk është term slav, është term latin, problemi Kosovo, edhe Kosovë, ka dhe tjera, por problemi është e linguistika. Për herë të parë amni Kosovo, për menë 1845, ka Kosovë. E beteja e Kosovës, kur është bo? Quhet edhe beteja e Dardanisë, në shumë burime. Prej ato, beteja u majtë në rrafshin e Kosovës, që tash prej Prishtinës 8 kilometra, që i bjenë 5-16 kilometra, gryka Lapit, edhe pjesa malit të Albanikut që kjo e fundit që e lidhë vështrej me podjev, është mbajt beteja edhe e merë emnin Kosovë. Derin burimet e dhonë, den shekullin 17 të konë Kosovë, Kosova. Në 1845 del Kosovë është metatez e gjuhës slave, Germa A-O, prej latinishtës slavishte. Germa O në slavishte është O. Katar, kotor, shambull. Fund, për fund dhe të kemë ajtë. Po e më përmbyllin me arkeologi. Me arkeologi e kemi njësë. A ka ndo një mbishkrim? Ka. Do të thotë Dardan, gjungës Dardani i lire? Ka mbishkrim. Kushkrimë Dardan ose të shka shkrimë? Mbishkrim për me shonja latine. Po, shka shkrimë atë? Municipium Dardanorum. Po, do të thotë, po. Muzej keni. Po. Soshanisa e soqme. Ku kanë qenë minjerat e trepshës sot. Së të më thonë kanë qenë teritorë Dardanë. Ashtë i dëshmu... Edhe aty jonë prej monedas të një prej metali Dardanici. U kry, faleminderit. Kjo është ajo që e kërkova dhe ma përfunduat shumë mirë me një fakt prekshëm, dhe më thonë. Faleminderit shumë që gjetët ko për qenë pjesë e misionit Voyage, për këtë temë shumë të rëndësishme për identitetin tonë. Faleminderit shumë. Të ndruar shikuës, diskutuam prapë për temën kush jemi ne, shqiptarët, dhe qëfar thonë gërmimit arkeologike. Dhe si që erdhëm në përfundim, këtë nuk ka dyshim, dhe më thonë që ne jemi Dardanë, sepse kemi fakte arkeologike, dhe ajo që ne presim, në një të ardhme, nuk i dirë ndoshta Kosova do të ndryshoj emrin të bëjt Dardania, atë qëfar e ka pasur gjithmonë. Falemderit shumë që në ndoqët, në ndishtë një edhe në YouTube emisionin tonë, sigurisht në kanalin zyrtar të Radio Televizionit Kosovës, ju që nuk keni mundu të apërcilë në emisionin nga fillimi, e gjeni aty. Mirëmbeqi, shimit e djerën tjetër.